Sigurimi i të vetëpunësuarve në bujqësi është një skeme detyrueshme ku çdo 3 muaj, individ, kryesisht fermer që kanë aktivitet të bujqësor ose blektoral, kryejnë derdhjen e kontributeve. Specialistja e kontributeve Enkelejda Shkurti pohon se gjatë muajve të fundit ka patur një interes të lartë për shkak të përfitimeve të shumta dhe trajtimit të këtyre fermerve edhe nga AZBR-ja. Skema e të vetëpunësuarve në bujqësi është më e gjerë se skema e sigurimit vullnetar. Periudat e fundit, fale dhe AZBR-s, mënyrës së trajtimit të gjithë skemës, ka bërë fokusimin dhe interesin më të lartë. Dhe për këtë kategori fermerës që të fokusohen në detyrimet e tyre të mos i lënë të prapambetura, të paguajnë në kohën reale. Shkurti ndër të tjera theksoi se shumica e njerëzve tashmë janë ndërgjegjësuar për të paguar sigurimet pasi përveç pensionit përfitojnë në vizitat mjekësore falas dhe kompensim të çmimit të ilaçeve. Njerëzit e dinë që nëse nuk paguajnë kontribute nuk përfitojnë nëse dhënë një pension. Që kështu ndoshta për moshën e re është një çik neglizhencë, por mosha ime dhe pas e përqendron vëmendjen dhe tek pjesa e pensionit. Çdo person ka të drejtën të sigurohet pranë Institutit të Sigurimeve Shoqërore deri në mbushjen e moshës që duhet të dalin në pension.